Drita dhe uji 24 orë janë disa nga premtimet më të dëgjuara prej vitit 2000, por pa shqetësime janë ngritur nga pjesa më e madhe e fshatrave të Shqipërisë. Picari në Gjirokastër është një prej tyre. Banorët atje thonë se kanë ndërprerje të herpashershme me energjinë elektrike. Dritat, priten shumë herë dritat. Dritat na ndërpriten shumë. Komplet fshatit. Dhe natën dhe ditën. Një veshje bie, drita s'kemi. Uji është tjetër problem. Në rubinetat e banorve të fshatit shkon vetëm 3 orë në ditë dhe bashkia e Gjirokastrës e drejtuar nga Flamur Golemi nuk ka marrë asnjë mas. Probleme ka shumë nga fshati, sidomos për ujë. E kemi me orar. 3 orë në ditë. Është viti janë 2021 edhe shekulli 21 jemi akoma si në mesjet, është gjuna. Edhe rrugët janë problem, ndaj banorët thonë se duhet ndërhyrë menjëherë. Problem është gjadeja, edhe dritat kryesore të qendrës fshatit. Rrugët pothuajse të fshatit në përlagje, pothuajse janë të pambaruar akoma, ndriçimi mungon. Rrugët janë ca kthesat të rrugës të fshatit që duhen shmangur sepse është burim aksidenti, ka problematika që asnjëri nuk po vë një pik. Fshati Picar me rreth 500 banor ndodhet vetëm 5 km larg rrugës nacionale Gjirokastër-Tepelen, ndërsa banorët e fshatrave të Gjirokastrës kanë denoncuar her pas here probleme që nuk kanë gjetur zgjidhje nga bashkia.